Përshëndetje, sot do të kemi një video ku unë do të kombinoj ushqime të çuditshme, por jo nga mendja ime, por nga ju. Ju më keni shkruar në Instagram se çfarë ushqime shan ju që janë super të çuditshme, që të tjerëve ju bëjnë përshtypje, por që juve ju shijojnë shumë. Pa humbur kohë do të filloj me mesazhin e parë. Bukë me kafe me sheqer e me një 2 pika uji sipër. Nuk e di si do ta bëj këtë sfidë. Lutuni për mua që të mos të murem. Atëherë, kjo vajza që më ka shkruar është Klea nga Pogradeci, të përshëndes emër. Si t'ja bëj? Do me thënë dojë pak kafe. O zotë, çfarë do më bëni kështu? Sheqer. E një 2 pika ujë. Do edhe dhe pak ujë këtu që në qofë se do më përqet të pi direkt këtu. Edhe ujë. Tari nuk e dhja dhe 2 pika, po ja jo. Një, 2, 3. E dini që nuk është keq? Kësaj shije i jap notën 10, më pëlqeu. Do t'ju jap dhe nga një notë, mos mendoni se shijeve tuaja do t'i vi fundi me kaq dhe do t'i vlerësojmë. Babi im ha bukë me mjaltë, me djathë dhe kaçkavall. Mjaltë. Do martë copën tjetër të bukës që nuk e bëra nase, sepse nuk mund t'a edhim gjithë këtë. Dhe provojmë këtë topën me mjaltë. Ja i hodha mjaltë. Dhe me djathë kaçkavall. Djathë i kaçkavall është këtu. Okej. Bëj të fala babit, sepse kjo shija që në ka fantastike, 10 dhe kjo shije, kjo kombinimi super. Ndërko do pi dhe ujë që t'i e që ato shijet që të kemë në gjdo kombinim një shijet të re. Rukola me shalqi. Ja ku janë rukolat, ja dhe bostani, shalqini, kështu i themin e nga të majo. Rukola. Shalqi. Malita zemër të përshëndes, super është kombinimi. Edhe ky kombinimi rukolës me shalqi notën 10. Në fakt unë rukolën e ha edhe me fruta tjera, me shega, me lulushtrydhje. Kombino ka shumë mirë dhe me shalqi dhe nuk e dija. Vazhdojmë shalqi me djath, qaltini tja shkif. Ha, marinela, marinela, shalqi me djath. Në fakt këtë e haja dhe unë në Pogradec këtu. Është një gjë që mua nuk ma shpiv dhe më përqen shumë dhe pa e provuar e di që nota 10 do jetë. Shumë e mirë. Vazhdoj me kombinimin e Arizonit, të cilin e përshëndes është një youtuber që bën super video të bukura. Buk tosti me ly, me Nutella, me flekra, kastraveci, turshi. Oh my god. Nuk besoj se ti e ha këtë, po ma ke dhënë si sfit. Apo e ha vërtet, nuk e di. Tani do ta provoj. Me Nutella dhe me kastraveca, turshi. Tani do marrë dhe kastravec tërshi. O zotë sa përgjeri do më bëhen sot. Ja një i vura, ja do t'i dhej një tjetër, se më soni që nuk e bërë as fit. Nuk ka ideja, nuk e di. Me duke të më cudi. Gjithse si, kam patur shumë mesazhe për këtë pjesën tërshi, kastraveca tërshi me Nutella, cudi. Më fali, po dhe kësa do t'i apë notën 10. Sinqerisht, nuk është dhe shpifur. Wow. Nuk e kuptoj, ju shia shumë kastraveci turshi në momentin që është buka me Nutella. Dhe këtë kombinim kaloi me sukses. Vazhdojmë. Unë ha bukë me Nutella dhe bostan. Okej, ja e kam këtë bukën me Nutella që bëra.
E me bësa. Sem të vërtetën së që është në nëshije që të shion shumë, në të në të tja. Po e shpifur nuk është. Ha, e do me thëmë, po jo si të kombinime të tjera që është shion më shumë. Me Nutella dhe me gjalpë. Alesia, kjo është e preferuara ime, kështu që po e me gjithë qefë. Të marrë një lukë të re, kështu, se mos më bëhen këto, nuk e di me qëra me kasravica, me bosta. Nutella e ka vetë lukën, po jave kështu sipër. Japra dhe kjo kombinimi që është një gamë të mirët, mendoj. Duhet miksi dhe më të vështira. Kjo kombinimi Nutella me gjallë merë 10 me yllë. Duhet ta kësha bërë me 2 pjesë, sepse nuk e di si do vazhdoj të ha akoma se janë disa kombinime shumë të të mërshme që do t'i shikoni. Mendo tani që kam ngrënë Nutella, bostan e bla bla bla, tani kam për të ngrënë buk të lyër me majonez, me kastravec, rrëshi sipër dhe me pak kripë. Të përshëndes Besha, atëherë vazhdojmë bukë. Majonez. Edhe turshi. Edhe pak kripë kishte thënë. Okej. Nga Nutella në majonez, oh my god. Nuk do ta të gjithën, vetëm sa ta provoj. Është i mirë, po tani pas kryet që kam vranë unë, ti jap me të 10 dhe këti, se është kombinimi mirë, po nga që kam vranë gjëra të ëmbla dhe kjo është e kripur, e nuk po e ndjeshjen ta ma. Tani të bëhemi gati për kombinimin që u me dhe që është i të mërshëm, buk me reqel dhe me majonez. Se këshu se mund dhe pas ta jap të gjithve në të 10. Të shikojmë tani. Majonez. Reqelin e kemi të bërë vetë. Reqel fiku. O zotë si do të alë marmizën me reqel. 1, 2, 3. Nuk është që është kombinim shumë i keqë, po e ndojnë kombinim që shio nuk është, do t'jap në të njashtë. Vetëm ideja. Mësë më zuaj që me vërte e hati këta, ose ma këtë në thjesht sa për sfitë, se nuk me ndoj se e hati kush reqel me manis, ose duhet t'i shumë e veçantë që e hakte. Turshi me Nutella. Turshi qka me Nutella. Kur e haje me bukë, unë bise që ka është i apokshu jo. Me bukë më mirë, pa bukë jo. 8, nota 8. Vazhdo me kombinimin tjetër, gjalp, gjatë, reqel dhe një fet bukë. Po, pa tjetër. Po marë edhe gjatë. Shia është e mirë, po nota 8, sepse mua më shumë vetë me gjallë, për me reqelë dhe me djathë. Vazhdoj me një kombinim që kur e kam lexuar, kam thënë nuk do t'a bëj, por më duhet t'a bëj. Patatina me Nutella. Do dhe pak Nutella këtu. Kisha shumë mesazhe për këtë pjesën e patatina me Nutella, dhe jam çuditur se jo një, po më kanë thënë shumë, dhe më kanë thënë që patatinat me Nutella ose me çokoladë të zezë shijojnë shumë. Ua bita. Në basa ju i vaju për qenë, po mua nuk më shiu anaj shumë. Notën 7. Qka? Vjera ime, habuk, djath, ose rush, ose sa shalqi, nuk e di që ka dashu të shkuaj, pra buk, djath, edhe rush. Por unë e urej, thot. E përshëndes vjerën të ande, edhe unë e hakshu, kështu që
nuk është që më shpifet, buk, djath, ja ku kam buk, do marrë dhe pak djath, do marrë djath të bardh, dhe rrush. Shumë e mirë është, nota 9. Vazhdojmë me buk me ketchup, thot, shumicës nuk i pëlqen. Dakord jam, unë e ha tani, po. Ideja është që kam vënë rrush majonez, Nutella. Okej. Po marr buk, po put një top këtu, dhe po e bëj me ketchup. Nëse unë nuk sëmurem sot, do të thot që unë që kam shumë e fort. Në fakt, unë e vogël, e kam pasur fiksin të kombinoj gjërat e çuditshme. Oh, sa doli. Dhe gjithmonë çuditë e shoqet si ha për shembull haja burek makullore. Mos u çuditni haja vërtet. Edhe nuk është që kam patur probleme. Tani kur jemi rritur na duken këto gjëra çeksi, po po riktheva në fëmijëri. Tani da, do të hanga kjo ana këtë. Nuk mund të hajë këtë ketçap, po po e ngjesh. Ja. Nuk po bëj hile. Buk me ketçap, si buk me ketçap. Nuk është që më kombinon. Nuk është që kam është super mirë apo super keqe. Notën 7. Unë vetë nuk e kam grën, ama këte nga zona e progradecit kam parë që han lakror me bostan dhe të lumë të goja dhe përshëndes gjithë progradecarët. Tani unë këtë gjë e ha dhe vetë, sësa po e përmënda pak më parë që aja byrek me akullore. Dhe ja, kam bërë ca byrek që ka të vokla, i kam bërë ka stile për sfidën, dhe pse jo, ti anim dhe për dark, po unë zvesë se do ha më dark sot. Kështu që po e provoj, është byrek me gjizë. Kjo është një kombinim shumë i mirë për mua në të ndjekë. Do edhe njerë se më përqenë. Më duke se po më plasë barku. Choco kremi e djatë, mua më përqenë shumë. Nuk e dikush e ha choco kremi e djatë sot. Ja ku është djafi. Ja të marim dhe choco kremi. Ndërkohë që unë jam duke bërë djathin me choco krem, më lini një koment se çfarë hani ju një kombinim që të tjerët nuk e pëlqejnë, por ju e pëlqejni. Po e le këtë lugën këtu që mos e bëj choco kremin me djath. Kombinimi më i shpifur dhe tani, kjo ka qenë. As notën një nuk japë, nuk e di. Më duket se më ke gënjur dhe nuk e ha vërtet këtë kombinim. Ky kombinim që do them tani është kombinim që të gjithë mund ta kemi ngrënë kur ishim të vegjël, po mbas edhe tani se ndonjëherë na shkrep kështu, kemi neps, buk me sheqer dhe me vaj. Ja dhe sheqeri. Nuk kam si mos i jap në të ndjetë, se është një kombinim që gjithë fëmijët e kemi pëlqyer, nuk besoj se ka fëmijë që se pëlqen. Nëse po ju pëlqen kjo video, mos harroni të bëni një like, sepse nëse kjo video shkon mbi 1500 like, do të bëj një video tjetër me kombinime të tjera, por që do të jetë sekret. Se çfarë kombinime do të jenë, do ta shikoni në një video tjetër. Ndërkohë tani më duhet të mbyll video, një plus fort të gjithëve.